Duamet çdo kusht të hyjë në BE, besojmë në këtë projekt. Kjo është deklarata e kryeministit shqiptar Edi Rama, i ftuar në emisione Agora të televizionit italian Rai 3. Duke shtuar hedhim që antarësimi i BE-s nuk është diçka e lehtë. Duke folur për Shqipërinë që ndryshon për ditë, Rama ka theksuar se sot vendi ynë është bërë një terren tërheqës për bizneset italiane. Nga ana tjetër, sot rreth 40.000 shqiptar paguajnë thesarin italian, kanonizuar ai. I pyetur për korrupsionin, shefi i qeverisë shqiptare ka vlerësuar se tek evazioni fiskal qëndron pasuria që humbet çdo ditë. Ndërsa duke përgjigje pyetjeve për emigracionin, Rama ka thënë, Italia e ka harruar kohën kur gjyshrit e saj shkonin në Amerikë.